Miqtë e mi, përshëndetje, juftoj të ndiqni programin Moment Vendimtar me Dr. David Jeremiah. Sot në botë jetojnë gati 2 miliard të krishterë të shpërndarë në më shumë se 200 vende. Ata përfaqësojnë afërsisht 1/3 e popullsisë. Nga këta 2 miliard, rreth 100 milion të krishterë po përndiqen në të gjithë botën për besimin e tyre tek Jezus Krishti. Por përndjekja për besimin nuk është diçka e re. Besimi tek Jezus Krishti mund të ketë një çmim të lartë. Kështu ishte edhe për ndjekësit e parë të tij. Por kush janë martirët dhe cilat janë vuajtjet e tyre? Le të ndjekim studimin e titulluar Martirët, pjesë e serisë Zbulesa nga Dr. David Jeremiah. Mirë se erdhët në sallën e profecive. Nga kjo sallë, ne e shohim me detaje botën e re, por më e rëndësishmja, e shohim botën në dritën e shkrimit. Në një studim të fundit në më shumë se 200 vende, është raportuar se janë më shumë se 2 miliard të krishterë në të gjithë botën, që përfaqësojnë afërsisht 1/3 e popullsisë globale prej 6.9 miliardësh. Sidoqoftë, është një fakt i qartë që në këtë çast 100 milion të krishterë po përndiqen në të gjithë botën për besimin e tyre te Jezu Krishti. Por përndjekja për besimin e dikujt nuk është diçka e re. Historia e shpengimit përmes Jezu Krishtit është shkruar me gjakun e shumë martirëve. Dëgjoni, besimi te Jezu Krishti mund vijë me një çmim të lartë. Kështu ishte edhe për ndjekësit e parë të Jezusit. 12 dishepujt udhëtuan në shumë vende. Si lajmëtar të mesazhit të Krishtit të ringjallur, ata vuajtën shumë për besimin e tyre. Dhe në shumicën e rasteve përfundonte me një vdekje të dhunshme si rezultati i dëshmimit të tyre për Krishtin. Vdekja e Jakobit, djali i Zebedeut, është regjistruar te veprat, ku na thuhet se mbreti Herod e vrau atë me një shpatë. Perandori Nero e kryqëzoi Pietrin me kokë poshtë, me kërkesë të Pietrit. Andrea e predikoi ungjillin në Bashkimin Sovjetik, më pas në të gjithë Turqinë dhe Greqi, përpara se ta kryqëzonin. Thomai kërkonte të arrinte zonën lindore të Sirisë dhe predikoi deri në lindjen e largët, siç është India, para se ta plagosnin me një shtizë, edhe më pas ta digjnin për vdekje. Filipi e përçoi mesazhin e shpëtimit në Afrikën Veriore dhe më pas në Azinë e Vogël, para se ta torturonin dhe kryqëzonin nga një guvernator romak. Mateo predikoi në Persi dhe Etiopi, para se t'i prisnin kokën. Jakobi, vllai i Jezusit, u hodh nga muret e tempullit në Jeruzalem. Nathanaeli, i njohur si Bartolomeu, ishte misionar në Turqi dhe u martirizua për predikimin e tij në Armeni, duke u fshikulluar dhe rrjepur për vdekje. Jakobi, djali i Alfeut, predikoi në Siri përpara se ta vrisnin me gur dhe më pas ta rrihnin për vdekje. Simon Zelota predikoi në Persi dhe u vra pasi refuzoi të bënte flijime për Perëndinë e diellit. Më pas ishte Gjoni i dashur, i vetmi nga dishepujt që megjithse e përndoqën dhe e torturuan për besimin, nuk u martirizua, por e dëbuan në ishullin Patmos. Dhe siç kemi mësuar, ndërsa Gjoni ishte në ishullin Patmos, ai mori zbulesën e Jezu Krishtit, që është libri i zbulesës. Kur i hedhim një vështrim më nga afër faqeve të tekstit profetik të Gjonit, shohim që edhe në kohët e fundit të tokës, burrat dhe gratë që do të njohin Krishtin gjatë periudhës së mundimit të madh, do të përjetojnë vuajtje dhe përndjekje të patregueshme. Pra kush janë këta besnik? Këta të krishterë të mundimit të madh, që me vullnet të plot do t'japin jetët e tyre për besimin te Jezu Krishti. Martirët, përfaqësues të Apokalipsit. Të gjithë apostujt me përjashtim të Gjonit u martirizuan për besimin e tyre. Vetëm apostulli Gjon u lejua ta jetonte jetën e tij dhe ai e jetoi si i dëbuar në ishullin Patmos dhe shkroi këtë libër me zbulesë nga Perëndia. Mojsiu e parashikoi që në librin e ligjit të përtërir, që populli jude do të vuante për ndjekje dhe shumë prej tyre do të vriteshin dhe martirizoheshin për shkak të asaj që ishin. Te ligji i përtërir ne lexojmë: Zoti do të shpërndajë midis popujve të tjerë, nga njëri skaj tokës në tjetrin, dhe atje do t'ju shërbesh perëndive të tjera, që as ti as setrit e tu nuk i keni njohur kurrë. Perëndi prej druri dhe guri, dhe midis atyre kombeve nuk do të gjesh prehje. Dhe aty Zoti do të t'jap një zemër të drithëruar, sy përgjërues dhe ankth në shpirt. Jeta jote do të qëndrojë pezull përpara teje në pasiguri. Do të dridhesh natën dhe ditën. Në mëngjes do të thuash ah, të ishte mbrëmje, dhe në mbrëmje do të thuash ah, të ishte mëngjes, për shkak të llahtarës që do të mbush zemrën tënde dhe të pamjes që do të shohin sytë tu.
Të gjithë ju që e keni studiuar historinë e popullit jude, nga historia e dini që ai ka pasur përndjekje vazhdimisht. Dhe madje edhe sot, ndërkohë që flasim, shumë judej nëpër botë po vuajnë nga përndjekja e atyre që e urrejnë identitetin e tyre etnik. Por burra dhe gra, unë duhet ju them se vuajtja e popullit jude në histori do duket e parëndësishme në krahasim me vuajtjen gjatë kohës së mundimit të madh. Nëse i keni Biblat ende të hapura tek Zbulesa kapitulli 6, vargu 9, këtu na jepet pak nga konteksti i martirizimit të tyre. Biblia thot, dhe kur hapi vulën e pestë, pash në altar shpirtrat e atyre që ishin therrur për shkak të fjalës së Perëndisë dhe për shkak të dëshmisë që kishin. Cilët janë këta martirë? Cilët janë këta që janë therrur? Nëse lexoni me kujdes pasazhin, aty mësoni se Gjoni i vendos ata në të ardhmen. Kohë pasi kisha e Jezu Krishtit është marrë tashmë dhe të vdekurit në Krishtin janë ringjallur. Pra këta martirët e Zbulesa kapitulli 6 nuk janë nga kjo kohë, nga koha e kishës. Ata nuk janë nga koha në cilën ne po jetojmë tani. Dhe duke qenë se martirët kërkojnë gjykim për shtypësit e tyre që janë ende në tokë, vrasësit padyshim që po jetojnë ende gjatë periudhës së mundimit të madh. Pra këta martirë janë shenjtor besnik, të cilët janë vrarë gjatë 7 viteve të mundimit të madh në këtë tokë. Gjatë periudhës 7 vjeçare të mundimit të madh, shumë judej do të kthehen te Perëndia, dhe ata që do të besojnë te Zoti në atë kohë do të thirren për të treguar besimin e tyre, shpesh me vetë jetën e tyre. Zbulesa kapitulli 12, vargu i 11 thot, dhe ata e mundën atë me anë të gjakut të qengjit dhe me anë të fjalës së dëshmisë së tyre, dhe nuk e deshën jetën e tyre deri në vdekje. Me fjalë të tjera, ata nuk do të mbahen pas jetës së tyre dhe nuk do ta lënë besimin e tyre. Dhe Jezusi foli për këtë kohë të caktuar me vuajtje intensive në shërbesën e tij në mal. Te Mateu kapitulli 24 ai tha, por të gjitha këto do të jenë vetëm fillimi i dhimbjeve. Atëherë do t'ju dorëzojnë në mundime dhe do t'ju vrasin, dhe të gjitha kombet do t'ju urrejnë për shkak të emrit tim, dhe atëherë shumë do të skandalizohen, do ta tradhtojnë njëri tjetrin dhe do ta urrejnë njëri tjetrin. Pse u martirizuan ata? Cili është shkaku i martirizimit të tyre? Pash në altar shpirtrat e atyre që ishin therrur, dhe tani dëgjoni këtë, për shkak të fjalës së Perëndisë dhe për shkak të dëshmisë që kishin. Këta shenjtor në kohën e mundimit të madh do të sakrifikohen në altarin e përkushtimit të tyre ndaj Perëndisë dhe për shkak të dëshmisë dhe besnikërisë ndaj fjalës së Zotit. Ne duhet kujtojmë se kur kisha të merret, kontrolli i frymës së shenjtë të Perëndisë do të hiqet nga kjo tokë. Dhe sunduesit e kësaj kohe do të kenë si shënjestër ndjekësit e Krishtit dhe do ta derdhin zemrimin kundër tyre, ndërsa e derdhin atë zemrim kundër Perëndisë së plotfuqishëm. Dëshmia që ata mbajtën ka gjasa të jetë një referencë për gjykimin që këta besimtar do të predikojnë. Ndërsa këto ndodhi të mundimit të madh do të intensifikohen, ata nuk do të zbrapsen. Ata do të paralajmërojnë se do të ketë edhe më shumë gjykim. Duke qenë se janë bërë të krishterë dhe kanë kuptuar fjalën e Perëndisë dhe kanë kuptuar profecinë e së ardhmes, ata do t'i paralajmërojnë bashkëudhëtarët e tyre në planetin Tokë, që nëse mendoni se ky gjykim është i keq, bëni mirë të afroheni te Perëndia sepse do të bëhet edhe më keq. Ata do të predikojnë pendimin dhe llogaridhënien dhe ata do të vriten për mesazhin e tyre. Unë mbaj mend disa vite më parë kur lexova një paragraf të shkruar nga një burr që unë admiroj shumë, Dr. W.A. Criswell. Ai ofron këtë si kujtues që është pjesë e natyrës së një profeti për të shpallur gjykimin. Ai thot sa herë që ka një profet të vërtetë të Perëndisë, ai predikon gjykimin. Këta të ashtu quajtur predikues modern të Perëndisë flasin veç për gjëra të mira. Nuk flitet më për ferrin, nuk flitet më për djallin dhe nuk flitet më për gjykimin. Në kohën tonë të ndriçuar dhe të sofistikuar, ne ngrihemi dhe flasim për dashurinë e Jezusit. Ne flasim për paqen dhe flasim për gjëra të bukura dhe të këndshme. Por mos harroni, i njëjti libër që na flet për të mirën na flet edhe për të keqen. E njëjta zbulesë që na flet për qiellin na flet gjithashtu edhe për ferrin. Bibla që e paraqet Zotin Jezus si shpëtimtar është e njëjta Bibël që na prezanton djallin si armikun dhe kundërshtarin ton të dënimit dhe të shkatrimit. Të dyja janë në një linjë, nëse nuk ka ndonjë gjë prej së cilës të shpëtojmë, nuk kemi nevojë për një shpëtimtar. Burra dhe gra, ky është një mesazh që të gjithë duhet ta dëgjojmë. Askush nuk pëlqen të predikojë gjykimin, të gjithë duan të predikojnë dashurinë e Jezusit. Por ju duhet ta merrni Biblën ashtu siç është. Dhe në të ardhmen, siç e mësojmë, do të ketë një kohë gjykimi në këtë tokë.
Edhe ata që qëndrojnë për Krishtin, si këta martirë, do të paguajnë një çmim për shkak të mosgatishmërisë së tyre për të zbrapsur, kur të jetë momenti kulmor. Shkaku i martirizimit të tyre vini re si pasojë e kësaj, edhe njëherë, pash në altar shpirtrat e atyre që ishin therrur për shkak të fjalës së Perëndis. Në këtë pikë në librin e Gjonit, ai shikon nga toka në qiell, edhe fjala që ai përdor për të përshkruar vdekjen e këtyre shenjtorëve, është një fjalë që është përkthyer nga fjala therrur, por fjalë më e mirë do të ishte fjala masakruar. Është një fjalë sakrifikuese që flet për natyrën e veçantë të këtyre dëshmitarëve judenj. Për botën, ata janë masakruar, por për Perëndin, ata janë ofruar si një flijim për të. Ata dhanë jetët e tyre për Zotin, dhe Zoti i pa ata si të tijt. Ata janë martirët e Perëndis. Dhe më pas kemi thirrjen e martirizimit të tyre në vargun tjetër, vargu 10. Dhe ata bërtitën me zë të madh, duke thënë deri kur o Zot, o i shenjtë dhe i vërtet, nuk gjykon dhe nuk merr hak për gjakun ton nga ata që banojnë mbi dhe. Tani, nëse jeni teolog, ju e dini se kjo është nga ato që e quajnë një thirrje mallkuese. Këta shpirtra të martirëve të therrur janë në qiell dhe ata po i thrasin Perëndis, kur do ta marrësh hakun për vdekjen tonë? Kur do t'i gjykosh njerëzit në tokë që morën jetën tonë? Tani, ju e dini menjëherë se kjo nuk është koha e kishës, sepse nuk ka thirrje të tillë gjatë kohës së kishës. Mbani mend kur Stefani u vra dhe u martirizua për besimin e tij, cila ishte thirrja e tij? O Zot, mos u angarko atyre këtë mëkat. Dhe kjo është ajo që bën në kohën e Hirit. Por në dhjatën e vjetër dhe në periudhën e mundimit të madh, dhe këto janë disi të njëjta së bashku, dhjata e vjetër dhe periudha e mundimit të madh, është tejet e drejtë që të ngresh zërin për gjykim kundër atyre që keq trajtojnë popullin e Perëndis. Mundimi i madh do të jetë një kohë kur gjykimi i Perëndis do të caktohet kundër atyre që morën jetët e këtyre martirëve. Dhe kështu ata thrasin, o Zot, edhe sa kohë do ta bësh këtë gjë? Ne po presim, Zot, që ti të shfrysh gjykimin tënd te këta njerëz që të fyen ty dhe ne në këtë proces. Dhe Zoti thot, nuk ka ardhur koha. Ne duhet presim derisa të përfundojë gjithë martirizimi. Kur të ketë përfunduar dhe kur të jenë martirizuar të gjithë ata që do të martirizohen, do të kujdesemi edhe për këtë. Tani vini re në fund ngushëllimin për martirizimin e tyre, dhe kjo është një pjesë interesante e këtij teksti. Vargu 11 thot se ata janë në qiell tani, pasi kanë dhënë jetën e tyre për Zotin, pasi kanë hequr dorë nga jetët e tyre, në vend që të hiqnin dorë nga besimi i tyre, dhe secilit ju dhan petka të bardha dhe ju thanë që të preheshin ende për pak kohë, derisa të plotësojë numri edhe i bashkëshortëve të tyre, edhe i vëllezërve të tyre, që duhet vriteshin, po si ata. Nëse do të vini re me kujdes këtë varg, dhe një varg tjetër që duhet ta shtoj pas një çasti, këtu gjejmë 5 gjëra që Perëndia bën për këta që kanë dhënë jetët e tyre për besimin e tyre. Më së pari, ai siguron një vend strehimi për ta. Vegimi për këta shërbëtor besnik në altar synon të përcjell shpengimin dhe mbrojtjen e tyre. Donald Great Barnhouse thotë të jesh poshtë altarit do të thotë të jesh i mbuluar para Perëndis me anë të meritës që Jezu Krishti siguroi duke vdekur në një kryq. Është një figurë që flet për drejtësimin. Këta dëshmitar të martirizuar janë të mbuluar me anë të gjakut të Zotit Jezu Krisht. Ata janë të mbrojtur, ata janë të strehuar, ata janë të sigurt. Askush nuk mund t'i prek me ata. Strehimi, vini re që atyre u jepet një rob. Perëndia në dashurinë dhe mëshirën e tij plot hir shpërblen çdo martir me një rob të bardhë. Tani, nëse lexoni me kujdes, ju duhet të pyesni veten nëse këta janë shpirtra poshtë altarit. Atëherë si ka mundësi që veshin një rob? Ju nuk mund t'i vishni një fantazmë me një rob, përveç se në filma. Pra, padyshim që atyre u është dhënë një lloj trupi i përkohshëm, ndërsa janë aty. Nuk është trupi i tyre i ringjallur, nuk është trupi që do të kenë përgjatë përjetësisë, por në këtë periudhë të ndërmjetme, këtyre shenjtorëve të martirizuar është dhënë një lloj trupi i ndërmjetëm, dhe Bibla thotë se atyre u vishet një rob. Një rob që nuk mund të qëndrojë në një shpirt ose frymë të paprekshme. Nuk është ai lloj shpirti që të krishterët kanë tani. Nuk është trupi që do të kenë të ardhmen, është një trup i ndërmjetëm dhe i përkohshëm, i përshtatshëm për praninë e tyre në qiell, por ai zvendçohet nga trupi i tyre i ringjallur në përjetësi në kohën e kthimit të Krishtit.
Pra tani shohim që këta që kanë dhënë jetët e tyre në martirizim për besimin e tyre, ata janë strehuar poshtë altarit. Tani atyre u zhdon një robë e bardhë që është domethënëse për drejtsinë e tyre, për drejtsinë e Krishtit. Dhe më pas na thuhet se atyre u zhdon prehje. Kur martirët pyesin se sa gjatë do të zgjas derisa të merret hak për vdekjen e tyre, atyre u thuhet të prehen për pak kohë. Tani sa nga ju e din që kjo është një gjë mrekullueshme për tu menduar, por shumica nuk di asgjë për këtë. Unë nuk jam i zoti me prehjen, po ju? Por her pas here, kur preheni dhe përjetoni bukurinë dhe bekimin e kësaj, ju mendoni, përse nuk e bëj më shpesh këtë gjë? Apo jo? E po, këtu unë mund mos mësoj si të prehem, por kur të shkoni në parajs, do të ketë kohë prehjeje. Në fakt, ky është një nga vargjet e mi të preferuar në librin e zbulesës në Dhjetën e Re. Dhe dëgjova një zë prej qiellit që më thoshte shkruaj, lumë të vdekurit që këte jetutje vdesin në Zotin, po, thot fryma, që të prehen nga mundimet e tyre dhe veprat e tyre le t'i ndjekin. Ndonjëherë, gjatë shërbesës, ka periudha me intensitet shumë të fortë, dhe kjo ka qenë një periudhë tillë për mua. Dhe unë po merrja një bekim indirekt duke lexuar këto vargje, që ka një periudhë prehje, nuk është tani, mbase jo gjatë jetës sime, por në kohën e dur, ne do të kemi prehje nga puna jonë dhe veprat tona do të na ndjekin. Pra ka strehim, poshtë altarit, ka një robë që ata veshin, ka prehje dhe më pas ka ndëshkim. Vini re që shkrimi na thot se Perëndia do të gjykojë ata që kanë keqtrajtuar shërbëtorët e tij besnik. Zbulesa 14 thot: Dhe ëngjëlli e hodhi draprin e tij në dhe voli hardhinë e dheut dhe hodhi rrushin vozën e madhe të zemrimit të Perëndis. Dhe voza u shtyp jashtë qytetit dhe nga voza doli gjak deri në frerët e kuajve për 1600 stade. Kjo tablo gjykimi është një nga përshkrimet më grafike të zemrimit të Perëndis kundër veprave të ligat të njerëzimit në Bibël. E dini, unë kam një perspektivë të re për këtë gjatë këtyre ditëve që e kam studiuar këtë. Ndonjëherë ne mendojmë se gjykimi është i gabuar dhe si mundet një perëndi që është i dashur të gjykojë dikë, dhe si mundet kjo të përshtatet me tablon që duam të kemi për Zotin, por dua t'ju kujtoj që një perëndi që nuk e gjykon të keqen nuk mund të jetë perëndi. Një perëndi që nuk e sheh ligësinë si diçka që duhet ndëshkuar nuk mund të jetë i shenjtë dhe i drejtë. Perëndia që ne kemi është perëndi i dashur dhe perëndi i drejtësisë, dhe gjykimi i tij është një produkt i dashurisë së tij, po aq sa edhe mëshira dhe hiri i tij. Nëse nuk e shihni këtë, do të kemi gjithmonë një qëndrim të shtrembër të Perëndisë. Gjithmonë do ta shihni Perëndin si një lloj gjyshi në qiell, që i përkëdhel të gjithë në kokë dhe thotë, po tani mos e bëj këtë gjë më. Nuk është kështu Perëndia që ne i shërbejmë. Unë nuk do të mund të kisha respekt për një perëndi të tillë. Perëndia im më do, por ai gjithashtu e di që qëndroj përpara tij. Ai është një perëndi i shenjtë dhe i drejtë dhe qëndroj i mahnitur përpara atij që ai është. Tani ka një shpërblim. Shenjtorët e martirizuar do të nderohen përgjithmonë në qiell. Por edhe përpara kësaj, më dëgjoni, përpara se të nderohen përgjithmonë në qiell, ata do të nderohen në tokë. Dhe këtë po e nxjerr disi nga një tekst tjetër në librin e zbulesës, sepse është tejet i theksuar për këtë gjë të caktuar. Më lejoni t'ju lexoj nga kapitulli 20 i zbulesës, vargjet 4 dhe 5. Dhe pa shfrone, dhe ata u ulën mbi to, dhe atyre ju dhanë të gjykojnë, tani dëgjoni këtë me kujdes, dhe pa shpirtrat e atyre që u ishin prerë kokat për hir të dëshmisë së Jezusit dhe për hir të fjalës së Perëndisë, të cilët nuk e kishin adhuruar bishën dhe as figurën e saj dhe nuk kishin marrë damk mbi ballin e tyre dhe në dorën e tyre. Tani dëgjoni. Dhe u kthyen në jetë dhe mbretëruan me Krishtin për 1000 vjet. Pra këta që kanë dhënë jetët e tyre për besimin gjatë periudhës së mundimit të madh, këta shenjtorë të martirizuar, Bibla thotë se gjatë mbretërimit 1000 vjeçar të Krishtit në këtë tokë, ata do të mbretërojnë dhe do të jetojnë me Krishtin në të gjithë botën dhe do t'ju jepet një vend nderi, mbase edhe në fronat që janë përmendur në fillim të vargut. Ka një shpërblim për ata që i shërbejnë Zotit. Nuk është vetëm në historinë e lashtë që njerëzit kanë vdekur për besimin e tyre. Nuk është vetëm në të ardhmen dhe në mundimin e madh që njerëzit do të vdesin për besimin e tyre. Burrat dhe gratë e krishterë në përballë sot janë duke vuajtur për besimin e tyre. Në fakt, ne kemi tendencën, nëse nuk jemi të kujdesshëm, që ta vendosim martirizimin në një libër të vjetër të plurosur me titull Libri i Martirëve nga Foksi,
Dhe mendojmë se në raft kemi atë që na kujton se në epokën e errët në të kaluarën, shumë njerëz dhanë jetët e tyre për atë që ata besonin. Kështu që ne, duke qenë se jetojmë në një mjedis të sigurt këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e vendosim martirizimin në raft dhe në histori dhe nuk kuptojmë se çfarë po ndodh sot. Ndaj dua t'ju jap disa fakte të qarta nga kërkimi që unë kam bërë për këtë temë. Studimet nga organizata të ndryshme tregojnë se në botën tonë sot një krishter martirizohet çdo 4 apo 5 minuta. Më shumë të krishterë janë martirizuar në shekullin e 20 se në të gjithë shekujt e tjerë të marrë së bashku. Sipas vlerësimeve të kujdesshme, rreth 7.000 deri në 8.000 besimtarë të krishterë martirizohen çdo vit për besimin e tyre. Më lejoni t'ju jap një perspektivë për këtë. Ky auditor këtu nxë pothuajse 2.000 njerëz. Mbusheni këtë auditor 4 fish me njerëz, dhe ky do të jetë numri i njerëzve të cilët vriten çdo vit, sepse thonë se janë të krishterë. A dini se në Korenë Veriore është e palishme të jesh i krishter, dhe gati 50.000 të krishterë janë dërguar në për kampe pune për shkak të besimit të tyre? Në vitin 2013, gati 300 kishe janë shkatruar dhe 612 të krishterë janë vrarë në Nigeri. Më shumë se 1 milion nga 1,5 milion të krishterë në Irak janë arratisur nga vendi që nga rënja e Saddam Husseinit për shkak të përndjekjes së vazhdueshme. Në gusht të vitit 2013, pas përjashtimit të president Morsit, vëllazëria muslimane ishte përgjegjëse për djegjen e 38 kishave, duke dëmtuar 23 në një valë të madhe dhune kundër të krishterëve koptik. Unë e fillova me 5 faqe statistika dhe tani i përmblodha ato në 4-5 faqe të atyre që mua më duken më domethënëse. Pra burra dhe gra, ne jetojmë në një kohë kur nuk është më e modës të jesh i krishter. Ju mund të mendoni se kjo nuk është e vërtetë, por nëse ndaloni dhe mendoni për mënyrën se si ka qenë 10 vjet më parë dhe mendoni si është sot në kulturën tonë ka më shumë tolerancë për çdo njeri çfarë do, sesa për dikë që thotë unë jam një besimtar i krishter i rilindur. Unë mbaj mend që kur isha i ri dhe po rritesha, po të thoshe se ishe i krishter, njerëzit mund të mos dëshironin të ishin të krishter, por të respektonin se ishe i tillë. Tani nuk është më kështu. Siç e shohim nga historia dhe nga ngjarjet aktuale, përndjekja dhe martirizimi janë norma për të krishterët. Dhe siç na tregohet te Zbulesa kapitulli 6, është gjithashtu norma për të ardhmen. Zoti i errët i kësaj bote të rënë nuk mund ta tolerojë kundërshtimin ndaj programit të tij për të hequr gjithçka që është e mirë dhe gjithçka që është e perëndishme. Pra ai qëndron kundër të gjithë atyre që duan të jetojnë kështu. Këta martirë në të kaluarën, tashme dhe në të ardhmen sigurojnë shembuj guximi që duhet të na frymëzojnë në një përkushtim edhe më të thellë ndaj Jezus Krishtit dhe një vendosmëri për të qëndruar të fortë për të, pavarësisht kostos. Mbase ju punoni në një vend ku ju duket sikur merrni kritika për shkak të besimit tuaj. Mbase keni qenë duke marrë reagime negative nga fqinjet tuaj. Por kur shikoni se çfarë kanë bërë paraardhësit tanë për ne, e dini ne qëndrojmë mbi supet e tyre, nuk e dini këtë gjë? Ne jemi këtu sot në këtë vend duke adhuruar Zotin Perëndi pa ndonjë roje të armatosur, sepse disa njerëz para nesh ishin të gatshëm të paguanin çmimin për besimin e tyre. E dini, shumë njerëz duan të jenë të krishterë, por jo dhe aq të krishterë. Ata duan të jetojnë si të krishterë, mjaftueshëm sa të marrin disa përfitime, por jo dhe aq sa të marrin kritika. Kështu që ata e shkelin kopshtin me një këmbë sa këtu dhe sa atje, edhe përpiqen të mos jenë edhe aq të krishterë. Ata që dëshirojnë të rrojnë me perëndishmëri në Krishtin Jezus, do të vuajnë për ndjekjet. Tani shumicës prej nesh, le ta pranojmë këtë, nuk do të na kërkohet që të japim jetët për atë që ne besojmë. Nuk do të na kërkohet që të vdesim për besimin tonë, por Perëndia i plotfuqishëm na ka kërkuar të jetojmë për besimin tonë. Në shumë aspekte është më e vështirë të jetosh për besimin se sa të vdesësh për besimin. Kur vdes për besimin kaq ishte. Por duhet jetosh për besimin çdo ditë, apo jo? Duhet të ngrihesh çdo ditë dhe të thuash Zot Perëndi, unë të dua, duhet jetoj për ty, duhet të të shërbej ty sot, më ndihmo ta përcjell ndikimin tënd kudo që shkoj dhe të mos bëj asgjë që mohon atë që ti je, ose të sjell qortimin për emrin tënd. Dhe më pas ditë pas dite të jetoni ashtu me gjithë zemrën tuaj. E vërteta e shkrimit profetik hedh hije përpara kësaj. Përse na jep Perëndia këtë histori? Për të na ndihmuar të shohim se ku po shkon e gjithë kjo. Që sa po të dim se ku po shkon, të mund të zbrapsemi dhe të themi, mirë, ne do ta provojmë të shkojmë nga kjo anë. Le të jemi të fortë,
Le të jemi guximtar, le të jemi burra dhe gra të Perëndis, që nuk kanë frikë të qëndrojnë për atë që besojnë. Më lejoni t'ju jap ilustrimin më inkurajues të kësaj në të gjithë Biblën. Ju i mbani mend te libri i Danielit, 3 djemt hebrejnë. Ne na thuhet se ata duhet përuleshin përpara mbretit dhe figurës së tij dhe ata refuzuan ta bënin këtë. Dhe më pas ata u sollën përpara gjykatës dhe do të hidheshin në furrën e zjarrt për shkak të mosgatishmërisë së tyre për t'ju bindur dëshirave të mbretit lig. Dhe ata mbajtën një fjalim të shkurtër. Është fjalimi im i preferuar në të gjithë Biblën. Ja cili është. E po nëse është kështu, ja Perëndia ynë, të cilit i shërbejmë, është në gjendje të na çlirojë nga furra e ndezur, edhe do të na çlirojë edhe nga dora jote, o mbret. Por edhe sikur të mos e bënte, di o mbret, që ne nuk do të shërbejmë perëndive të tua dhe nuk do të adhurojmë figurën e artë që ti ke ngritur. Çfarë besimi! Perëndia, siç e dini, i çliroi ata. Në fakt dëgjoni, ata ishin gati që nëse Zoti nuk do t'i çlironte, të thoshin ne nuk do t'i lëmë vend armikut. Ne do të qëndrojmë për atë që besojmë. E dini, si një pastor dhe predikues i fjalës së Perëndisë, ndonjëherë nëse nuk jeni të kujdesshëm, ju filloni të mendoni mbase jam bërë arkaik. Unë ende besoj se kjo Bibël nënkupton atë që thot. Unë ende besoj se nëse ka kuptim, nuk duhet kërkoj kuptim tjetër. Unë ende besoj se nuk duhet kthyer në një mit për ta bërë të besueshme. Ende besoj se nëse thot diçka, ka atë kuptim. Ne duhet ta lexojmë dhe më pas ta zbatojmë. Për ata ndër ne që besojnë këtë gjë, nuk duhet që unë nuk kam kompleksin e Elias, por ne bëhemi gjithnjë më të pak në numër. Ndaj dua thjesht ju inkurajoj që të qëndroni për atë që besoni. Dhe e di që kur ta bëni këtë, do të më inkurajoni edhe mua që ta bëj. Ne jetojmë në një kohë shumë të trazuar dhe të vështirë. Dhe ajo që bota është duke kërkuar janë disa njerëz, si ata për cilët kemi folur në mundimin e madh, dhe 3 bijt hebrej në dhjetën e vjetër, të cilët përpara kërcënimit që vinte nga armiku, qëndruan në fuqinë e Perëndis, në fjalën e Perëndis, dhe pranuan besnikërinë e tyre ndaj Zotit. Zoti na ndihmoft të gjithëve të jemi burra dhe gra që kanë një zemër çeliku për të qëndruar për të vërtetën. Faleminderit që ndoqët mesazhin e sotëm në Moment Vendimtar. Shpresoj të jeni inkurajuar nga fjala e Perëndis dhe të keni mësuar edhe më shumë rreth asaj se çfarë do të thotë të kesh një marrëdhënie me Zotin tonë të dashur. Nëse nuk keni një marrëdhënie personale me të, por doni të filloni një, mund ta bëni këtë sot. Ajo që duhet bëni është të pranoni dhuratën falës të shpëtimit nga Perëndia, për t'u penduar për mëkatin dhe për t'u kthyer te Jezu Krishti si Zoti dhe shpëtimtari juaj. Nëse e keni hedhur këtë besimi, unë ju inkurajoj që të lidheni me një shërbes të besueshme ose një kishë lokale dhe t'i tregoni dikujt për vendimin tuaj. Unë lutem që të vazhdoni të rriteni në besimin e ri. Ndaj Zoti ju bekoft dhe shihemi herën tjetër, pikërisht këtu, në Moment Vendimtar. Gjatë periudhës 7 vjeçare të mundimit të madh, shumë judenj do të kthehen tek Perëndia. Dhe ata që do të besojnë tek Zoti në atë kohë, do të thirren për të treguar besimin e tyre, shpesh edhe me vetjetën e tyre. Zbulesa 12 vargu 11 thotë: dhe ata e mundën atë me anë të gjakut të qengjit dhe me anë të fjalës së dëshmisë së tyre, dhe nuk e deshën jetën e tyre deri në vdekje. Përgjatë historisë, shumë njerëz kanë lënë jetën e tyre dhe nuk e kanë mohuar besimin. Dhe do të ketë edhe shumë të tjerë. Gjatë periudhës 7 vjeçare të mundimit të madh, do të ketë shumë që do të vriten sepse i përkasin Krishtit, gjë për të cilën do të shpërblehen në përjetësi. Ju them të na ndiqni sërish javën e ardhshme, ku Dr. David Jeremiah do të vazhdojë të ndajë me ne nga seria e zbulesës. Deri atëherë, miru dëgjofshëm.